shumë për mos njohin që Ukraina ka ndaj Kosovës. Mos ndoshta mund të jetë një lajm i mirë që mund të jepet në takimin nesër, apo jemi ende larg këtij fakti për shkak të situatës që po kalon brenda vendit? U ka patur disa zëra dhe qëndrime pro njohjes e pavarësisë së Kosovës nga deputet të parlamentit të Ukrainës, por për fat të keq, ndoshta edhe për kushtet ku ndodhet Ukraina, nuk kemi një zyrtarizim të qëndrimit të Ukrainës për Kosovën, duke që de facto Ukraina e ka pranuar Kosovën, por ka një taktizim ndërkombëtar diplomatik për të mos e bërë ndoshta...